Rëthimi i ligjit është që kur hyn ligjin në fuqi fillon numërimi. Nuk ka prapaveprim. Gjithë individët që do të shprehin ambicien për të rikandiduar natyrisht sepse duhet ata të parë ta shprehin, fillimisht do të kalojnë një proces votbesimi si të qytetarëve që ne po e studiojmë. Pas kësaj deklaratën në emisionin tona e Tilvatare në Ora News, ku kryeministri Edi Rama, duke bërë një interpretim të ligjit, nuk e përjashtoi mundësinë për të rikandiduar kryebashkiakët me 3 mandate, ka ardhur dhe reagimi i Partisë Demokratike. Ferdinand Xhaferri, që sapo ka marrë drejtimin e Selizë Blu në Durrës, le të hapur mundësinë e bojkotit të zgjedhjeve lokale 2019 në rast se nuk garantohet barazia e votës. Që ne do mbajmë zgjedhje lokale vetëm nëse do garantojmë barazi të partive politike në raport me votuesit. Zgjidhjen Ferdinand Xhaferri e kërkon direkt nga Lulzim Basha. Ferdinand Xhaferri nuk futet në zgjedhje, pra kur thet nuk futet, Partia Demokratike e Durrësit nuk futet në zgjedhje nëse zoti Basha nuk sqaron përfundimisht problemin e blerjes votës dhe përdorimit të forteve. Ferdinand Xhaferri, tashmë i komanduar kryetari i degës së PD-s në Durrës, ka fituar 4 herë mandatin e deputetit në siglën e PD-s në Durrës, por në zgjedhjet lokale të 2011-s ndërpreu mandatin e deputetit e të ministrit të kulturës në qeverinë Berisha 2 dhe kandidoi përballë kreut aktual të bashkisë Vangjush Dako. Xhaferri e humbi garën me 3000 vota diferencë me Dakon, i cili mori mandatin e dytë.